Në kuadër të dëgjimeve publike, sot në salën e Asamblesë Komunale në Prizren, është organizuar dëgjim publik për kornizën afatmesme buxhetore 2022-2024, ku lidhur me këtë kornizë buxhetore ka referuar para të pranishmëve, si dhe përmes mediave elektronike dhe televizionin Besa, edhe në formën online, referoi drejtoresha e financave Leonora Qereti. Në këtë dëgjim ishte edhe kryetari Haskuka bashkë me shumicën e drejtorëve të ekzekutivit. Fillimisht, drejtoresha Qereti referoi edhe për ndarjen e mjeteve sipas kategorive që I ka të parapara korniza buxhetore, duke shpjeguar se në vitin 2020 buxheti I komunës ishte 50.901.000 euro, kurse në vitin 2021 buxheti I komunës është 47.788.000 e më pak euro, tha ajo. Në total, buxheti komunal për vitin 2022 do të jetë 49.455.000, për vitin 2023 51.318.000, si dhe për vitin 2024 53.800.000. Nëse shkojmë ndarjet sipas kategorive ekonomike, së pari e kemi kategorinë e pagave, që për vitin 2021 përbën rreth 44% të buxhetit total, apo në vlerë 20.845.000. Në kategorinë mallra dhe shërbime I kemi 6.9 milion, në kategorinë e shpenzimeve komunale I kemi 1.031.000, në kategorinë e subvencioneve I kemi 950.000, në investimet kapitale I kemi në total 17.991.000, pra total 47.788.000. Për vitin 2022, nëse I shohim sipas kategorive ekonomike, për shkak se në qarkore ende nuk parashihet ndarja në bazë të kategorive, por si total I buxhetit, ato do ta kemi tek në fazën në qarkoren e dytë që do ta pranojmë nga ministria. Mirë, po bazohemi tani në qarkoren që e kemi pranuar vitin e kaluar, ku kanë qenë të planifikuar edhe sipas kategorive ekonomike. Parashikimet për vitin 2022 në kategorinë e pagave në për administratën komunale I kemi 2 milion, për arsimin 14 milion, për shëndetësinë 3.5 milion. Për vitin 2023 për administratë parashihet 2.9 milion në kategorinë e pagave, 14.3 milion për arsim në kategorinë e pagave prap dhe për shëndetësi 3.6 milion. Në total për pagat në vitin 2022 janë të planifikuara 20.821.000, për vitin 2023 20.925.000. Me këtë rast, disa qytetarë përmes linjës direkte kanë pyetur lidhur me lagjën në Ralin, atje ku parkohen shumë vetura. Pastaj kanë pyetur se kur pritet të vendosen shportat për mbeturina e kështu me radhë. Bujar Pulaj në emër të banorëve të Vërmicës kërkojnë ndriçim publik, pastrimin e liçenit dhe renovimin e shkollës. Ndriçimi publik I rrugëve në përfshat. Jemi në zonë kufitare, ku mendoj që ka pas nevojë para shumë fshatrave të tjerë të bëhet ndriçimi në Vërmicë. Pasi që aty ka mundësi dhe ilegaliteti më shpesh të rrezikuar. Ndërtimi I rrugës pyjore udhëtarëve, për cilën kemi bërë dhe kërkesë zyrtare me edhe projektin e kemi dërguar drejtorisë së bujqësisë dhe pyetarisë, nga cila shpresojmë që do të merrni mosa të ndikojnë në rregullimin e kësaj. Rregullimi I linjeve sanitare të shkollës fillore, pasi që janë jashtë afërsisht 30 deri në 50 metra, për cilat veç edhe kryetora dhe drejtoresha janë prezentuar, kanë qenë e dinë se është jashtë, edhe kemi bisedu vit në kalum që do të parashihen ato ne, por në vitin në këtë buxhet të vitit kalum nuk kemi po diçka që konta. Për këtë vit 2021, shpresojmë që të paktën për 2022, nëse jo këtë vit smuni me bëmë me rishikim buxhetit, të paktën që vitin e ashtë mos jesin jashtë. Edhe bori shkollës e dini, s'kam shka me forma, si veç jeni këtu prezent të dy, keni qenë atje ne. Erol Shabani për fshatin Skorobisht të kërkojnë dalimin e deponive ilegale. Rruga Skorobisht-Lubisht është një rrugën të cilën e kaloj për çdo ditë dhe kohëve të fundit është mjaft brengose puna e deponive ilegale. E falenderojmë drejtorinë e inspektorateve, disa herë ka bërë vendosje në shiritave, por nuk respektohen shiritat që vendosen nga ana e komunës.
nuk mundem ti fajsoj institucionet që nuk janë duke e bërë punën pasi jam duke e ditur me numrin e vogël të inspektorëve dhe numrin voluminos të punëve që janë duke zhvilluar brenda drejtorisë, por çka kisha kërkuar është që bashkarisht realizojmë ndoshta ndonjë fushat vetë disuse brenda fshatrave Lubisht, Skorobisht, që njerëzit bashkarisht të kujdesen për natyrën dhe të fillojnë të lajmërojnë faktikisht rastet apo personat cilat i identifikojnë. Për këto përgjigje ka dhënë kryetari Askuka duke theksuar se plani i ndriçimit publik është duke u realizuar, kursa i ka theksuar se problem në vete janë deponit ilegale si dhe përgjigje tjera. Lidhur me shkollën edhe në Vërmicë, mendoj që ato që kena bën shkos renovimin total edhe zgjanimin e saj edhe me bë edhe në shkollën në Vërmicë, edhe shkolla e Vërmicës është e vjetër. Ne kemi pas një projekt për të gjitha shkollat e komunës Prizreni, do të shikojmë tash masi su bë me Bankën Evropiane për zhvillim, do të shikojmë me Fondin për eficiencën e energjisë së Kosovës, me cilin për ministrin domthonë Hekuran Murati kemi biseduar që ajo kredia që është para pa për rregullimin e të gjitha shkollave në komunën e Prizrenit të kaloj me kredin nga fondi për eficiencën e energjisë. Sidoqoftë kjo besoj që do të ndodhë shumë shpejt. Edhe për gjatë rrugës për Skorobisht disa herë kur kam vizitu i kum po këto deponit edhe drejtoria e shërbimeve publike ka bërë disa herë pastrimin e atyre deponive që janë për skaj rrugës. Po ato po krijon prap. Tash edhe ju thatë që ne nuk kemi inspektor të mjaftueshëm me qenë 24 orë në të gjitha rrugët ose rrugicat e fshatrave dhe qytetit që me imbrojt ato nga këta papërgjeshim që hullin beturina dhe materi inerte për skaj rrugës. Po unë mendoj se kjo është përgjegjësia e çdo qytetari të komunës Prizrenit. Edhe disa herë kam bo edhe në shpalljet publike tona edhe në intervista kam thonë që çdo qytetar ka drejt me fotografu dikon kur bën hulljen e mbeturinave për skaj rrugës. Edhe këto zakonisht nuk bëhen domethënë në këmb, po bëhen me kamion ose me traktor. Edhe ato i kanë regjistrimin e tyre, vetëm u duk regjistrimi i veturës ose automjetit, domethënë kamionit të traktorit. Edhe ne do të marrim masat ndëshkuese edhe me policinë, po edhe me inspektoratin. Edhe të shkruajmë dënimet. Drejtoria Komunale e Arsimit ka projektin, në fakt ka disa projekte, ndër projektet e tilla është edhe rregullimi i oborëve të shkollave. Kështu që këtë do ta marrim parasysh normalisht duke përfshirë edhe rrethojat aty edhe me siguri se do të rregullojmë edhe këtë çështje. Po megjithatë paraprakisht do të bëjmë një vizitë për të vlerësuar gjendjen në detaj. Edhe kësa herë Resmi Krasniqi kërkoi që të diskutohet dhe shtihet edhe fati disa personave që kërkojnë trajtim në kuadër të shoqatës Hadër. Pasi që Hadër rrezikohet në mungesë të mjeteve financiare. Thirrja publike nga kjo drejtori vitin e kaluar ka qenë shpallur në muajin prill. Pyetja parë. Pyetja dytë. Përse drejtori i drejtorisë së punës dhe mirëqenies sociale në Prizren, zotri Islam Thaçi, nuk përgjigjet në kërkesat e shoqatës Hadër të datës 31 mars 2021 dhe të datës 14 prill 2021, lidhur me problemin e strehimit të veteranit të UÇK-s zotri Beqir Lami, që strehohet në shoqatën Hadër që nga qershori i vitit 2014, dhe të zonjushës Irmie Bugari, qytetare prizrenase me probleme skizofrenike, që strehohet në shoqatën Hadër që nga shkurti i vitit 2006. Drejtori Islam Thaçi me këtë rast i ka dhënë përgjigje asaj, kurse kryetari Haskuka tha se me emra nuk dëshiron të flasë dhe ky është debat për t'i marrë kërkesat për investime. Arsyeja që ndronë se, si që dini edhe si që kemi njëftu me shkrim, drejtoria për punë e mishenjës sociale e ka lëshu në funksion shtëpi në bazë në komunitet, që ka qenë projekt i bashkëfinansimit mes Ministrisë dhe Komunës, kemi arrit që ta funksionalizojmë dhe t'i kryojmë atyre personave që për cilit ju jeni për kujdes, kushte më stëm më të mira, po kushte që i meritojnë si kategori e veçantë.
Ju e kena falimderu për përkujdesin që keni bo, për angazhimin e ju e ndër vite, si shoqat hadër, mirë po, me vetë faktin që është ndërtuaj objekt, përgjësia ligjore ka ra mbi ne, do të që ne i kemë kriju kriju ushtet edhe është desht me artër të kjo. Jena të interesu me po zhjithën edhe për dy personat të tjerë, normal që du t'ju mbështesim si ojë që, edhe viteve tjera, varsisht për dëshirës t'ju për t'u angazhuar si shoqat, mirë po, unë besoj se me gjitha mundësit e kapacitetit që kemi pas, e kemi bërë të pamundëron që t'ju dalim ballë kërkesave t'juja. Debati i sotëm u tha se qëllim parsor e ka të mblidh sa më shumë kërkesa e pastaj të filloj edhe planifikimin e mjeteve buxhetore për vitet që janë në kuadër të kornizës buxhetore.